Në vitin 45 para erës sonë, Julius Cezari fiton luftën civile romake duke mposhtur 2 djemtë e ish armikut të tij, Pompei, në betejën e Mundas, sot në Spanjën jugore. Pastaj ai kthehet në Rom për të qeverisur si diktator, dhe kjo cilësohet në histori si fitoria e fundit e Julius Cezarit, i cili vdes tragjikisht një vit më vonë, duke vënë në lëvizje procesin që në fakt çoi në fundin e Republikës dhe fillimin e perendorisë, me Octavian si perendorin e parë romak. Gjatë ekzistencës së saj, Roma provoi 3 sisteme qeverisëse. Monarki nga koha e themelimit, në vitin 753 para erës sonë, deri në 509 para erës sonë. Mbreti zgjidhej nga populli për një mandat jetësor. Mbreti i fundit ishte Tarquini, Estrusk, i cili u rrezua nga një kryengritje. Pas kësaj, Roma u shpallë republikë, e cila zgjati deri në vitin 44 para erës sonë, me vrasjen e Julius Cezarit, dhe Roma bëhet perëndori deri në vitin 476, kur Gjermaniku Odoacer hyri në Rom, rrëzoi perandorin Romulus dhe shpalli veten mbret të Italisë. Në vitin 432, më 17 mars, pra këtë ditë marsi, një anglez 16 vjeçar rrëmbehet nga keltët dhe mbahet skllav. Ishte koha e rënjës së perendorisë romake. Rendi po shkonte drejt shturjes. Nuk kishte më vlerë as muri i Hadrianit, ngritur për të mbrojtur zotërimet romake nga sulmet e fisëve barbare në Britani. Pas disa vitesh robe punë të rënd, djaloshi tani mbi të 20-tat gjen rastin dhe aratiset. Ecën me javë të tëra, disa qindra kilometra, derisa arriti në portin detar më të afërt. Aty hypën disi në një anije dhe kthehet pranë familjes në Angli, ku në fakt të gjithë u gëzuan. Ai nuk ishte fetar, por pas pak kohe filloi të dëgjoj një zë. Kthehu tek rrëmbyesit, ndihmoi ata. Dhe në fakt ashtu bëri. Shkoi, jetoi me ta, u bë mësuesi i tyre, ndihmoi në dhënien fund të zakonit të rrëmbimeve. E me kalimin e kohës, ish rrëmbyesit përvetësuan në mësimet e tij, e shpallën atë udhëheqës shpirtëror, prift peshkop, shenjtin e tyre mbrojtës, të cilin e nderojnë çdo vit me parada, pikërisht më 17 mars. Muaj mars ishte muaji i tërëzirave në Kosovë. Dhe sipas Amnesty International, bilanci i tërëzirave ishte i rënd, ku pati të paktën 19 njerëz të vdekur. 11 shqiptar dhe 8 prej tyre ishin serb. Dhe mbi 1000 u plagosën, ndërsa rreth 730 shtëpi që u përkisnin minoriteteve, kryesisht serbe të Kosovës, si dhe 36 kishat ortodokse, manastiret fetare të tjera dhe vende kulturore u dëmtuan ose u shkatruan plotësisht. Në më pak se 48 orë, 4100 antar të komunitetit të Pakicave në Kosovë zhvendosen rishtas, prej të cilëve 82% ishin serb dhe 18% rom dhe ashkali, si dhe rreth 350 shqiptar nga fushat e Mitrovicës edhe të Leposavicit. Shtatëmbëdhjetë marsi është data kur presidenti amerikan Franklin Roosevelt përuroi zyrtarisht galerinë kombëtare të arteve në Washington, e hapur me 16 mars. Në vitin 1941, presidenti Roosevelt
kishte parasysh gjatë ceremonisë se pjesa më e madhe e veprave të artit të galerisë vinin nga Evropa, e cila në atë kohë ishte përfshirë nga flakët e luftës së dytë botërore. Presidenti tha se muzeu do të ndihmonte për të ruajtur lirinë e shpirtit njerëzor dhe se ishte një lidhje dukshme ndërmjet artit në Amerikë dhe traditave artistike të Evropës. Mendoi se muzeu i ri nënkupton një lidhje të re, të shprehur me anë të pikturës dhe skulpturës, ndërmjet gjithë popullit amerikan dhe traditës së vjetër të trashëguar të arteve, tha presidenti amerikan. Komentet e presidentit Roosevelt paralajmëronin mbështetjen e tij për demokracitë e Evropës, që luftonin kundër ekspansionizmit të Gjermanisë naziste dhe aleatëve të saj. Në vitin 1951, lindi aktori dhe regjisori i njohur shqiptar Luan Daka. Daka është një ndër kontribuesit në krijimin dhe zhvillimin e artit dramatik në Kosovë. Ai është angazhuar shumë si aktor dhe autor në shfaqje të ndryshme teatrale dhe kinematografike në viset shqiptare dhe në ish Jugosllavi. Janë të shumta shfaqje që ka vënë në skenë si regjisor, por edhe të shumt janë role që ka interpretuar Luan Daka, ku mbahet mend tek shfaqja Jam talent se jo mahi. Daka është pedagog në Fakultetin e Arteve të Prishtinës, ku ligjëron lëndën e aktrimit dhe sigurisht vijon suksesshëm karrierën e tij si artist, duke u angazhuar në shumë shfaqje në Kosovë. Ne ju urojmë të bëhet 100 Luan Daka. Data 17 mars është datë përkujtimore për politikanin, diplomatin, ish kryeministrin e Shqipërisë Ilyas Bej Vrioni, një ndër nënshkruesit e deklaratës së pavarësisë së Shqipërisë në vitin 1912. Ilyas Bej Vrioni ka shërbyer 3 herë si kryeministër i Shqipërisë, edhe disa herë si ministër i jashtëm dhe ministër i plot fuqishëm i shtetit shqiptar në Paris të Francës. Shërbeu gjithashtu për një kohë shumë të gjatë si deputet i Parlamentit të Shqipërisë. Ilyas Beu ishte gjithashtu kryetari i delegacionit të Beratit në punimet e Kongresit të Lushnjës. Vrioni, për kontributin e tij të pasur në marrëdhënie ndërkombëtare, është dekoruar nga Republika Franceze në vitin 1920 me urdhrin e lartë Zyrtar i Madh Nderi.